ka lidhë shumë kryeministri Kurti për pritjen. Ky vërtet është një sukses i jashtëzakonshëm, sidomos për ekipin tonë përgjithësi, sepse i kemi detajuar gjitha pritshmëritë. Unë personalisht dua ta falenderoj trenerin tim Briton Kuta, i cili vërtet ka bërë një punë të jashtëzakonshme edhe për 19 vite, sidomos me mua ka sakrifikuar, po ai di se ka marrë një ditë të tillë, edhe po ai di që një ditë pa me shiu fitoren e një medalje tjetër olimpike. Gjithashtu dua ta falenderoj familjen time, do të jem gjithmonë falënderuese që e kanë gjetur sportin për me drejtu një, edhe falenderoj sepse gjithmonë na kanë vënë si musi akilin parë, pa i marrë parasysh obligimet të tyre. Faleminderit gjithashtu edhe gjithë klubit i kanë, gjithë gjydesë dhe aty, sepse aqë sa jemi munduna për me fitu këtë medalje të artë olimpike, njëjtë ndjeshë e kanë derdhe dhe ata. Shtu që faleminderit shumë, faleminderit popullit Kosovës, na gjatë gjithë kohës se kemi ndjenë mbështetjen e secilit, edhe kjo medalje është për gjithë popullin e Kosovës. Faleminderit.